Po shkon në shkollë? Po. A po mëson? Po. Unë nuk vetë isha bon. A mundesh me ditë një, një, dy, së bon? Qish? Një, dy, së bon. Një, dy? Një, dy, së bon. Një, dy, për dy, bon. Ja? Një plus një, bëjnë dy. Dy e një, tri, së bon? Kosa, tri dhe pas së mojnë. Tri e? Tri dhe pas së mojnë. Tet. Tet. Kotër atë i shtotë së mojnë. Kotër? Kotër atë i shtotë së mojnë. Kotër të tri, edhe shtotë. Ja, kotër atë i shtotë së mojnë. Vez. Kotër e tri për të të? Kotër edhe tri, plus tri. Kotër, tri plus shtotë, ha? Katër mojnë. 3, 6 e 4, 12 së mojnë. Qa shmi jetë e di 6 matematika na? 6 e 4, 12 së mojnë. Olloj, unë e foto të nuk. Unë e ku ishë në shkollë, unë e ku ishë në shkollë. A vetë mangat? A do mangat, a do të. A vetë mangat? Masha Allah. Unë e ku ishë në shkollë. Bëm. Dhe ishë në të du fort me shkolla ime. Se ti mu me jep me sime, si me shkruve me ledzu, bobe nonë si ti du e vla e motër, të gjithë jena me një votër, qutin tamë si me nderue, edhe me shokë mirë me shkue, lumi ajë si shkon në shkollë, e me rëvojë që shkollën se tonë. A ma të bosh një tekst, o gjatë, se unë knoj. Qështo e? Një tekst. Se knoj unë, naj tekst. Nuk e di shko është asha për leti. Mi a shku një bejte që shtoj që këm asanej me kënua, se kjo kanktarë. Po ti ngoje bre, ngoje unë e për thonë. Të du fort me shkollarime, se ti mu me jep me sime, si me shkruje me ledzu, bobe nonë si ti du e vla e motër, të gjithjena me një votër, susin tamë si me ndërue, edhe me shokë mirë me shkuje. Një me ajë që shko në shkollë, e mirë rëgohë që shkollën se tamë. A është e mirë? Po, ka vetë. Në vetë për shpi. A është e mirë ajo? Shumë e mirë. Eee. Vala. Që atë është një qikë unqë. Gjallë ishë në komë. Ja bëshë nona atë dheot. Me ty nonë dhe ta shetova. Kom lënë amën ditë e mija. Po që sëtë për në tre Shqipinja. Shërbim soj nonë do të dalë. Shka ki nonë që po likështuesh, a që përvajshën si të një prirë, a fort për të dhima të i lbirë, që i për atë dheo nonë mos kujtoj. Aja dhe ke delë, jo alë delë, ku në të këtë vendi, ish flamur i stinë. Ja të i flamur ku që zi, mësë ndoje për Shqipni, ku vë nevoja të vikun bënë. Jo alë u këtë ke ka flamuri. O flamuri Shqipërisë, ti e ndere gjako tonë, sot dhe ngrefe në vlonë, urë dhe thysi të mërijës, griti Shqipja hopi fletën, u liru me ty Kosova, qoftë e lirë si ty për jetë, e mandë nëvë për endia. Sytë si dirë lërë shën reza, Shqipin onë e mënë shqoj, pejti varët e të preveza, shpet hap kate e mëlej. Ja, Allah, akba, mashallah. Êshtë e mira, jo? Jo, pirollat koftë, mashallah. Po zhutët pak se... Ljumë! A, ndreqme veqë të pakabull? Pakabull, a mund me ndreq?